Ti më po. Uau, idiot, o idiot. Ne apo më. O debil. Amo ik më tani. Amo ik. Ta zëm. Jo, mos më tutje se të po. Ta zëm. O edhe unë pa. Sa më pëlqen që shifja kur bën kështu. O idiot, o idiot. Jo, jo alfa shifë po pak me erë me për gdhën. Po, po, bravo. Si shifë vetëm. Shumë mirë. Me mbarut. Po, me mbarut super ta çan. Ju falut. Mirë. Çish kanë pyetje? Super eksperiencë, pyetje të mira. A pat pyetje diçka pa, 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 pa. Jo, sfiduesi ka pas pak a shumë, ama jam referu pek i mirë. Ndoj banorëve të tjerë. Ndoj banorëve të tjerë ka pas për linën do, ka pas pak për vesën. Edhe s'kam shumë shumë më shpreh. E dona ka qenë çesharoke. Monika pa ku çfarë banor diçka ka pas. Po s'di nga shka fillon. E ka dorëzuar vetë vetën, ke pyetja e parë. Ke pyetja e parë për donën. Në fakt unë kam shtu pse e ke dorëzuar vetë vetën. Ajo body language, ajo trupi, duhet trupi ka trupi që i dorëzuar. Ma tha, si jam dorëzuar, ma në fund tha, unë e kam dirin që i ka me dalë, 50-50, thash, opse, ko kështë dorëzuar, pra. Pytja dytë ka qenë, do më thonë, për Monikën që, që ke pytja, pse i thuni këndështarit, ta loa manet që me fitu, do më thonë, ti ko kështë dorëzuar, pe këndështon vetë vetën, që të pytjet mjetë, uh-huh. Këndë kanë qenë, thash, që është mundet më konë që ti, si qike e një bokserit legendor, Aziz Aliut, që dhe minutën e fundit ka luftu për me fitu, po, ti dorëzo. Bashte mentalitetin me pasi më dorëzo. Kush e tha këtë, man? Unë e bekrejt. I kill it. Sot jam konë. Pyetje për banorët, kështu, jam përfshi banorët diçka? Po, pak a shumë, ama më shumë kum pason ne domun pak. Shqipja unë na përfshi. Ja, po, kështu përfshim po. Shqipja pak me Linditën, domun çështja që çështja LGBT-s. Aha. Pak e donë ka shpreh çati, për shembull. Çka ka thon? Çaj jo, se e dëgjova unë atë. Çka ka thon? Çaj ishte. Jo, jo, vetëm çis shembull, s'është zban. Më thonë atë sen, ajo lindi të vish... Ta shes për diako zemi të regu, a mo është... Jo, po, mund të regosh. Ajo, po menon që... Që aty ka që... Unë e thash, apo menon lindi që... Shqipja është... Apo e konsiderën Shqipin si strategje, që e ka qita dhe një kondërsore ma shumë me tyje, që e ka nominu, e ka shpëtu këto, sepse e ka vrej, do më dhonë, tendencën... Shqipja, bravo! Tendencën që kjo e ka një menim si familjore, do më dhonë, e ti jo, jo, ajo, jo, do më dhonë që familjore. Po, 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 e kuptoj, deri diku, pa. E ka qenë begë interesën, për më jam qelë.